Banori 65 vjeçan nga fshati Çegrani i Gostivarit është plagosur nga kushuriri i tij. Sipas informacioneve nga sektori për punë të brendshme Tetov, rasti ka ndodhur mbrëmë kur pas një zënke të ashpër verbale të dy kushurive për një aktivitet ndërtimor në hapësirën ndërmjet dy shtëpive të tyre. Më i riu nga dy kushurirët ka gjuajtur me armë zgjarrin ndaj kushuririt më të vjetër, i cili nga projektili i shkrepur është lënduar në këmbën e majtë. Gjithsesi ka marrë plagë në mbi gjurin e këmbës, nga ku më njëherë është dërguar në spitalin e Gostivarit, ku i është krijuar intervenim kirurgjik në vendin e plagës së marrë. Dhe më pastaj është lëshuar për kurim të më të tjeshëm shtëpiak, ndërsa 57 vjeçari që ka gjuajtur me armë është arrestuar nga policia dhe është mbajtur në stacionin policor në Gostivar për hetime të më të tjeshme. Prokurori publik dhe ekipe nga stacioni policor në Gostivar kanë kryer hetime të detajuara në vendin e ngjarjes, ku kanë gjetur edhe armën që supozohet se është kryer krimi i markës Zastava dhe me kalibër të panjohur, të cilën e ka poseduar pa leje dhe i cili do të kalojë në ekspertizë së bashku me materiale tjera të marra si dëshmi. Policia njofton se gjatë ditës së sotme ndaj të njëjtit do të pasoj flet paraqitje adekuate me të cilën do të del para gjyqit pas procedurave adekuate të më të qeshme të gjyqit.